Përshëndetje të nderuar televizionistë. Me një shkëputje të vogël se rikthehemi me intervistën e rregullt javore në servisin e ditë publike kësaj radhe për të biseduar për fatin e PSP-s dhe për zgjidhjet e propozuara ligjore të qeverisë me të cilat do duhet të rregulluar një herë për gjithmonë statusi PSP-s. Këtë çështje do ta trajtojmë në këmbëvështrimin e profesoreshës universitare të drejtës së procedurës penale Arta Bilali Zendeli. Mirë se takohemi. Përshëndetje. Faleminderit për mundësinë. Zonja Zendeli, fillimisht sa PSP realisht meriton për t'ia vazhduar mandatin dhe sa mund të kemi besim në këtë institucion? Çështjen e vazhdimit të mandatit unë më shumë e shoh si çështje nevojës sesa si çështje meritës. Mendoj se nevojitet të vazhdohet mandati dhe të gjendet modalitet që të vazhdojë akoma me rastet, sepse për të qenë të sinqert akoma nuk i ka plotësuar, nuk i ka kryer detyrat për të cilat u themelua. Për sa i përket besimit, besim prokuroria speciale pati shumë në kohën kur u paraqit. Mendoj se me kalimin e kohës pas disa ngjarjeve të caktuara dhe është normale për çdo institucion të pësoj një ulje të vogël, por prap ndaj mendimin se besimi mbetet në prokurorinë speciale publike akoma edhe sot e kësaj dite, prandaj duhet të gjendet modalitet i drejtë që të vazhdoj punën siç ka punuar deri tani. Si komentoni propozim ligjin e ri të qeverisë për PSP-n? Ligji aktual, me të cilin u themelua prokuroria speciale publike, në tekstin e vet përmban tre afate. Afati i parë është afati 5 vjeçar, që sipas të cilit dispozitat e këtij ligji do të vlejnë, do të jenë në fuqi 5 vite, që nënkupton deri në shtator të vitit 2020. Afati i dytë është i lidhur me mandatin e prokurorës zonjës Katica Janeva. Sipas ligjit, mandati i zonjës Katica Janeva është 4 vjeçar, që nënkupton deri në shtator të vitit 2019, dhe afati i tretë apo më problematiku është afati i mundësisë për të ngritur akt akuza apo neni i njohur 22, ku parashet se akt akuza mund të ngrej në afat prej 18 muajsh prej pranimit të materialeve të përgjuara. Dhe, do me thënë, 2017 ka kaluar, tash jemi afër 2019-ës, 2020-a po afrohet po ashtu, shtatori 2020-ës, është mëse evidente se duhet të gjindet një zgjidhje për shkak se ka akoma edhe shumë punë për të bërë. Dhe në këtë moment mendoj se bashkë me ligjet tjera reformuese paraqitet edhe ideja, nuk e di nga ka ardhur, paraqitet edhe ideja që prokuroria speciale të rregullohet me ligjin mbi prokurorinë dhe të bëhet si pjesë e prokurorisë së rregullt. Këtu do të ndërpres. A është e vërtetë se qeveria me këto ndryshime dëshiron të shndërrojë PSP në bisht të prokurorisë themelore publike, një herit duke mos mundur të përdor bombat si dëshmi për akuzat e ngritura pas skadimit të afatit me 30 qershor të 2017-s? Kështu, unë nuk do të kisha dashur ta quaj prokurorinë speciale dhe as ta shoh prokurorinë speciale si bisht i ndonjë prokurorie tjetër. Prandaj, mendoj se jo, nuk do të lejohet që të shëndrohet në bisht të prokurorisë, vetë prokuroria speciale, besoj se ka aq integritet që të mos shëndrohet në bisht të prokurorisë themelore, po këtu duhet edhe normalisht përkraje edhe nga opinioni, nga mediat, nga ekspertët. Kurse sa i përket pa mundësimit që ti përdor bombat, apo bisedat të cilat vinë nga përgjimet e pa autorizuara, mendoj se kjo nuk është në rregull sipas mendimit tim. Edhe të pyetja paraprake për sa i përket pasaj do të vazhdoj këtu, për sa i përket ndryshimeve në ligjin e ri, mendoj se hilja më e madhe sipas meje është që i miren, do me thënë, nga mundësia për të vepruar me anë të materialeve të përgjuara, kjo është e para, dhe e dyta është se i miret autonomia dhe mëvetësia që e ka pasur deri tani dhe bashkohet bashkë me prokurorinë themelore publike. Por këto zgjidhje, fatkeqësisht, nuk më duken se janë të rastësishme dhe janë fatkeqësisht të sinkronizuara dhe janë komplementare edhe me mendimin juridik të Gjykatës Supreme në lidhje me lëndët e prokurorisë speciale publike. Një mendim juridik i cili u sol para një muaj e gjys, i cili e gjymton shumë, për të mos thënë paralizon veprimin e mëtejm të lëndeve të prokurorisë speciale, e vë në dyshim se pse duhet të ekzistojë në qofse sipas logjikës dhe sipas praktikës së gjërave që ndodhin çdo lëndë që do të arrijë në prokurorinë, në gjykatën supreme, do të rrëzohet nga gjykata supreme, sepse ai mendim juridik nuk ka fuqi obligative për gjykatat më të ulta, por për gjykatën supreme ka, dhe disa lëndë mund të arrijnë në gjykatën supreme, ndoshta jo të gjitha, po disa mund të arrijnë dhe atje do të rrëzohen.
Ky mendim juridik dhe kjo zgjidhje ligjore tani që mundohet të imponohet, fatkeqësisht më duken si të sinkronizuara, sidomos në qëllimin e tyre, që është i kundërti me qëllimin e ekzistimit dhe realizimit të procedurës penale. Qëllimi themelor i procedurës penale është që asnjë pafajshëm të mos dënohet kurse fajtori t'i jepet dënimi i merituar dhe këtu më duket se gjërat shkojnë mbrapsht. Jo se të pafajshmi do të dënohen, po më duket sikur intencën kryesore e kanë që disa fajtorë të mos e marrin dënimin e merituar dhe me zgjidhje të këtilla qoftë nga gjykata, qoftë nga Ministria e Drejtësisë, qoftë nga parlamenti, qoftë nga partitë politike, kompromiset e njohura, mendoj se nuk i shërbehet drejtësisë dhe nuk i shërbehet realizimit të qëllimit të procedurës penale. Tash do të kthehem drejt për drejt te çështja e të çështja e marrjes apo pamundësimit të prokurorisë speciale publike që të veproj me anë të që të shfrytëzoj si prova të drejtë për drejta bisedat të cilat dalin nga materialet e përgjuara. Dhe këtu mendoj se i bëhet një hilje e madhe, unë nuk e kuptoj logjikën se pse duhet të vazhdoj të funksionoj prokuroria speciale në qoftë se e njëta nuk mund të shfrytëzoj bisedat e përgjuara. Në momentin kur filluan që të paraqiten pjesë nga bisedat e përgjuara, ishte një huti e madhe në prokuroritë rregullt ata asaj kohe, po bile edhe te ekspertët kishte ndarje në drejtim se a guxojnë këto biseda të përdoren si prova ose nuk guxojnë të përdoren si prova. Prokuroria themelore vendosi në atë kohë të mos veproj, të mos i merë parasysh pjesët apo copat të cilat i dëgjoj krejt opinioni, po i dëgjoj edhe prokuroria, dhe ata vendosën që të mos i marrin parasysh duke i kategorizuar si prova jo ligjore, apo prova të fituara në mënyrë jo ligjore. Është e vërtetë se ligji i procedurës penale flet për prova jo ligjore, po aty hyn për shembull provat e marra në ndikimin e dhunës, kanosjes, hipnozave të ndryshme e tjerë, jo këto prova, po ne këtu në Maqedoni kemi edhe një problem tjetër jashtëzakonisht të madh në lidhje me interpretimin e dispozitave ligjore. Gjithmonë interpretimi bëhet në favor të nevojave ditore, politikave ditore, dhe nuk bëhet interpretimi i dispozitës duhet të bëhet që të shërbej drejtësisë, që të shërbej kriminalit. Dhe në atë rast prokuroria themelore nuk veproi dhe me ndihmën e faktorit ndërkombëtar patjetër se u krijua edhe prokuroria speciale. Dhe çështja kryesore që zgjodhi ligji për prokurorinë speciale ishte që pa më dyshje të vazhdoj të funksionoj me provat të cilat dalin nga bisedat e përgjuara. Ajo u arrit, pati edhe mjaft debate edhe ndërmjet ekspertëve, a duhet apo nuk duhet, dhe tash në një moment të gjitha ato me vetdije të plot ti mirën nga dora, gjitha ato tendenca të bien në ujë, mua nuk më duket shumë e logjikshme dhe kam frikë këtu mos fshihet diçka tjetër, ndonjë qëllim tjetër. Çfarë për shembull? Mos ka ndonjë pazar politik apo mos është ndonjë rast shumë sensitiv, të cilin janë të gjithë të pajtimit se duhet ta nuk duhet që të bëhet publik për opinionin dhe do t'i pamundësojmë shfrytëzimin e bisedave të përgjuara që të mos kemi reagime jehona të shumta për raste të ndryshme që mund dëshirohet që të mos zbulohen deri në fund. A jeni pesimiste se PSP do të mund të mbledh dëshmit materiale aty ku nuk do të mund të përdor bombat si dëshmi? Mendoj se do të jetë më vështirë. Pa bombat do të jetë shumë e vështirë dhe pak si kur e humbe dhe logikën e ekzistimit, pse duhet të ekzistoj në qoftë se nuk do të mund që ti vënë në funksion materialet e përgjuara. Në qoftë se na kujtohen momentet e para, kur filluan që të shpalosen disa pjesë nga materialet e përgjuara, dhe nevoja që të veprohet në ato raste, të mos mbesin ato se është e vërtet se informacioni është fuqi, dhe njerë është mirë t'i dish disa gjëra, edhe pse nuk mund të bësh asgjë, por kur ke organe shtetërore, të cilat paguhen, funksionojnë nga tatimet tona për t'i ndjekur kriminalet, dhe ato nuk veprojnë, e pakapshme. Prandaj u themelua prokuroria speciale që të vazhdoj me punën aty ku nuk vepruan prokurorët themelor dhe ligji për prokurorinë speciale ka dispozitë të veçanë që e potencon kompetencën dhe autorizimet. Dhe të kompetenca dhe autorizimet e autorizon prokurorinë speciale që të veproj me materiale, me provat e dala nga bisedat e përgjuara. Dhe po ashtu, me bisedat e përgjuara e definon se konsiderohen të gjitha
audioincizimet dhe transkriptet, por jo vetëm ato, të cilet janë dorëzuar prokurorisë para 15 korrikut të vitit 2015, që nën kupton se gama e kompetencës lëndore e prokurorisë speciale është relativisht e gjerë me gjitha këto biseda të përgjuara nga 2008-2015, dhe pastaj në nenin 2 është se me biseda, do me thënë aty ku i definon nocionet, biseda përgjime të pa autorizuara të komunikimit konsiderohen të gjitha bisedat për të cilat audioincizimet dhe transkriptet janë dorëzuar prokurorisë themelore para prokurorisë para 15 korrikut të vitit 2015. Dhe nga kjo gamë gjerë, tash të lihet prokuroria speciale vetëm të shfrytëzoj, si indicie, do me thënë si prova të tërthorta, prova të larguara, tash pse të shfrytëzojmë si indicie diçka që janë prova të drejt për drejta. Kjo është vërtet shumë sfiduese. Edhe unë kur do të arritë mësimin në procedurë penale, tua të tregoj studentëve se çka janë provat të drejt për drejta dhe çka janë provat të tërthorta, dikush mund të më thotë, a mund prova e drejt për drejt të shfrytëzohet si indicie? Përgjigja ime është jo. Në qoftë se ke provë të drejt për drejt, do ta shfrytëzosh si provë të drejt për drejt. Pse ta komplikosh? Dhe tash ky komplikim mua më duket si pjesë ndonjë pazari më të madh që fatkeqësisht ndodhim vazhdimisht, ndonjëherë janë të arsyetuara, ndonjëherë nuk janë, po në këtë rast mendoj se nuk duhet të kalojnë. A duhet të jetë PSP institucion i pavarur apo e njëjta duhet inkorporuar në prokurorinë e përgjithshme? Unë mendoj se prokuroria speciale publike duhet të jetë institucion i vetësishëm dhe autonom, gjykata duhet të jetë e pavarur, ashtu është sipas kushtetutës dhe ligjeve të Maqedonisë, gjykatat i kemi të pavarura deklarativisht, kurse prokurorinë kemi autonome dhe të mëvetësishme, dhe nuk është puna se prokuroria speciale e mbaroi misionin e vet, dhe tash hajde, unë jam dakord. Vërtet korrupsioni i nivelit të lartë meriton që të trajtohet në mënyrë ndoshta të veçantë krahasuar me kriminalet e tjerë. Po, unë mendoj se një zgjidhje e tillë do të ishte e pranueshme, kur prokuroria speciale do të kishte mbyllur të gjitha rastet për të cilat u formua. Tash në gjysmë të rrugës e nxjerrin prokurorinë speciale, ajo mirë është si autonome dhe si envecishme, ka akoma punë për të bërë, ka edhe vullnet për të bërë punë nga vetë personeli i prokurorisë speciale, dhe tash ne ajo në kulmin e punës, kur është ne themi jo, prej sot do të jeshti këtu. Nuk ka nevojë, ajo mund të transformohet apo të transferohet në prokurorinë e rregullt, mirë po kur do të mbyllen të gjitha këto raste. Tash në gjysmë të rrugës me të vërtet nuk është fair, nuk është e drejtë. Me këto ndryshime të propozuara, PSP do të ketë më shumë ose më pak mundësi dhe mekanizma për të vepruar në të ardhmen. Çfarë mendoni ju? Mendoj se do të ketë më pak mundësi. Dhe do të gjendet para një situate që një prof të drejtë për drejtë ta shfrytëzoj si indicie, nuk e di edhe si do ta bëjë në praktikë atë. Mendoj se gama e veprimit i është ngushtuar me këto ndryshime të fundit. A prisni me këto ndryshime të ndiqen penalistët dhe funksionarë aktual të kësaj qeverie nëse shkelin ligjet në të ardhmen? Ndjekja e funksionarëve aktual nuk është se bëhet vetëm me këto ndryshime. Nëse marrim tash kodin penal, ato janë vepra të vjetra penale të cilat parashiven, duhet vullnet, tash mirë, funksionarët aktual do t'i ndjek kjo prokuroria speciale, aty është dallimi që bëhet, po unë do të kisha thënë të presim pak, të mbarojmë punën për ata që u formua, ama për të gjithë që u formua, jo vetëm për një pjesë, dhe pastaj të presim që të na sjell rezultate edhe me dënimin e funksionarëve aktual. A ka gjithë të keqe nëse PSP gëzon autonomin e vetë si institucion dhe nga ana tjetër Katica Janeva të jep llogarit të krye prokurori Ljubomir Jovevski, ashtu si që parashikojnë ndryshimet e fundit të qeverisë? Jo, si pas mendimit tim nuk ka gjithë të keqe, duhet të jep dikundi përgjithsi, të mbaj përgjithsi, të mbaj para kuvendit është trup politik, të mbaj para qeveris nuk ka kur farë logike, dhe me thëmë prapë krye prokurori mbetet institucion ku pa tjetër të gjendet një zgjidhje dhe nuk është zgjidhje e keqe si pas mendimit tim. Zonja Bilali Zendeli, a e përmbushi PSP misionin për të cilën u themelua apo le ende për të dëshiruar? Një pjesë të misionit e ka përmbushur, ka disa raste të cilat kanë mbaruar, por fatkeqësisht mbetet akoma shumë për të dëshiruar, sidomos të hetimet financiare nuk po shohim ndonjë rezultat të mirë, dhe konfiskimi i pasurisë, akoma as që flitet për konfiskim të pasurisë, ndërkaq që gjithë ajo
Jehonu bë atëherë për shkak se dikush kishte keq përdorur pushtetin dhe kishte vjedhur paratë e qytetarëve dhe nuk po shohim as në horizont veprime në drejtim të konfiskimit të pasurisë së atyre. Ka disa ngrirje të disa pronave më duket, po edhe kjo ngrirje e pronave dhe kthimi i pronave, paraburgimi, lirimi nga paraburgimi më duket se më veç kanë filluar të banalizohen sepse po ndodhin çdo ditë. Dikur PSP ishte shumë aktive se sa tani kohëve të fundit, me çfarë sitohet kjo? Mendoj se fillimet e prokurorisë speciale dhe paraqitjet e para të tyre në preskonferencat e para nuk ishin të rastësishme dhe nuk ishin as pak naive. Ato ishin për shkak se dëshironin që ta përfitonin opinionin, të tregonin se ka njerëz të aftë të cilët din të punojnë, din të mësojnë dhe din të thonë një akt akuz, të arsyetojnë një akt akuz para opinionit. Po ashtu dëshironin që të tregojnë do shta edhe segmente apo epizoda nga ajo që e kanë kuptuar ata gjatë dëgjimit të bisedave të përgjuara, që opinioni thjesht ju bëhet një farë partneri në ndjekjen e kryerësve apo të dyshuarve të atyre veprave penale. Me kalimin e kohës edhe unë e vërej se një gjë e tillë është ndalur, ndoshta kanë ndryshuar kushtet, ndoshta më veç e din se kanë përkrahje të mirë të opinionit dhe ndoshta konsiderojnë se ne më veç i pam se kush janë ata, e dim se janë të aftë për të punuar dhe presim rezultate konkrete, më konkrete të kisha thënë. Si komentoni shpërthimin e tubit të ujësjellësit në hapësirat e PSP-s, a ka gjë për të dyshuar? Po tash unë besoni edhe po të shkoj në vendin e ngjarjes edhe ta shoh ujin edhe ta shoh nga rrjedh uji, nuk është se kam ndonjë aftësi ekspertize aty për të dhënë ndonjë konstatim apo ndonjë mendim edhe nuk dua të spekuloj as të paragjykoj, për një gjë jam shumë e sigurt se në qoftë se vërtet ka shpërthyer tubi ujit, pavarësisht a ka dëmtuar diçka ose nuk ka dëmtuar, se më duket se nuk ka dëmtuar asgjë. Kjo ishte ajo përgjigja e fundit, reagimi i fundit. Pavarësisht gëzohem se nuk ka dëmtuar asgjë, po kjo duhet të jetë një përkujtues për institucionet kompetente që të miren pak edhe me investime infrastrukturore, sepse kjo tregon se në çfarë gjendje të vështirë infrastrukturore i kemi institucionet shtetërore, institucionet kyçe shtetërore dhe kjo tregon se duhet që këtë punën e reformave ta kalojmë dhe më të fillojmë të miremi me gjëra më ndryshe. Si ekspertë e fushës nga e cila vini, më tregoni tre arritjet dhe tre dështimet më të mëdha të PSP-s deri tani. Tre arritjet më të mëdha sipas meje do të ishin se e para, arriti që t'i ul në bankën e të akuzuarve persona që konsiderohesh se janë të pakapshëm. E dyta, arriti të na bindë se në institucionet tona, edhe pse kanë qenë institucione të kapura, të kidnapuara, kemi njerëz të aftë që dinë dhe duan ta luftojnë kriminalitetin. Dhe treta është procedimi i rastit Sopoti dhe Mostra, të Sopoti kemi lirimin e të dënuarve, përsa të rasti Mostra shpresojmë se do të kemi përsëri të paktën lirimin e të dënuarve dhe pasaj është pun tjetër të gjinden edhe, është pun shumë e rëndësishme, po ashtu të gjinden edhe kryerësit e vërtet. Mendoj se është në rrugë të mirë Mostra, po Sopoti, ulja e të paprekshmeve dhe të treguarit se kemi njerëz të aftë, mendoj se janë tre arritjet më të mëdha të rastit të prokurorisë speciale, kurse sa u përket dështimeve, të dështimet nuk do të afus tubin e ujit, sepse nuk e di si ka ndodhur. Dështimi i parë si pas meje përsa i përket prokurorisë speciale është mos kërkesa për paraburgim të ish kryeministri Nikola Gruevski dhe arratisja e ti. Këtu ndoshta dikush mund të më kundërshtoj se nuk është puna jonë, puna e prokurorisë të ndaloj arratisjen, po mendoj se kretë institucionet ka pak fajk, apo ka pak përgjegjësi, kanë për arratisjen e ti. E dyta është, e kam thënë edhe, më duket edhe në vendet e tjera, kam një përshtypje se prokuroria speciale u morë shumë me disa raste triviale, dhe kur mirësh me rastet e vogla, pa tjetër se koha i ikën dhe ti i haron rastet e mëdha, si që ishte për shembul shuplakat në qender, apo si që ishte ai rasti Tiffany i Ivona Talevskës, dhe të shuplakat në qender është interesant se akoma nuk kemi akgjykim, ndërsa të rasti Tiffany më duket se ka disa dënime me kusht. Dhe rast, dështimi i tretë si pas meje është se, e përmenda edhe në fillim, mos arritja e ngritje se akt akuzave brenda 18 muajsh për rastet e mëdha. Më mirë të kishin lënë disa raste triviale
të mos humnin atë shumë kohë dhe energji, po të mireshin me rastet e mëdha. Ne kemi disa raste jashtëzakonisht të mëdha që u hapën pas skadimit të afatit dhe ajo mua më duket pak dështuese për prokurorinë speciale. Sepse duhet të krijosh prioritete dhe duhet të adish se ku ke më shumë nevoj, ku ke më shumë përfitim, ku kanë qytetarët më shumë përfitim, apo të shirë për tu realizuar disa procese. Çfar zgjidhje ligjore do të ishte model më i mirë për funksionimin e suksesshëm të PSP-s? Atësh do të ishte një ligj i ri si ky që ishte, që të jetë autonome, të jetë mbështetshme dhe të ketë mundësi të shfrytëzoj bisedat e përgjuara derisa ta mbush, derisa ta realizoj qëllimin, derisa të mos mbesin më persona të pafajshëm, persona fajtor në liri, falni. Çfarë do ndodh me gjykimet për Monster, Major Telekomin, Talir 1 dhe 2, të cilat u ngritën pas skadimit të afatit me 30 qershor të 2017? Pikrisht mendoj se këtu dikundi janë edhe arsyet e marrjes së bombave nga kompetenca lëndore e prokurorisë speciale. Për mua më e dhimbshme dhe ndoshta më e papritur është që rasti Mostra të mbetet i pa krahasuar me këto raste tjera Talir 1, 2, Magjer Telekom, rasti Mostra të mbetet pa bisedat e përgjuara, sepse te rasti Mostra është një rast i cili shumë ndikoi në prishjen e marrëdhënieve etnike në kohën e VMRO DPMNE-s në të kaluarën dhe një ndër arsyet e përkrahjes së punës së prokurorisë speciale si dhe përkrahjes së nevojës që të ketë ndryshime rrënjësore në pushtet ishte që të zbardhet edhe rasti Mostra. Dhe rastin Mostra më kujtohet se edhe kryeministri i tanishëm shpeshherë përmente para se ta merr pushtetin, se do të kemi incizime për Mostrën, do të dele vërteta për Mostrën, dhe tash kjo punë që vjen kështu situata, kam frikë mos është indirekt qëllimi kryesor fshehje e të vërtetës për rastin Mostra, që ti miren këto mundësi për të vepruar në këto raste, sepse edhe vendimi i Gjykatës Supreme, edhe ligji i ri, propozimi i Ministrisë së Drejtësisë, shkojnë ka ajo që të mos mund të shfrytëzohen, dhe këtu bën pjesë fatkeqësisht edhe rasti Mostra. Rasti Mostra e mori Prokuroria Speciale në shkurt të vitit 2018, dhe me thëmë pas skadimit të afatit, para një viti, dhe me automatizëm, si pas këtyre ndryshimeve, ai rast do të mbetet enigmatik. A do të arrijet konsensusi politik për të mbështetur ligjin e ri të PSP-s? Mendoj se po. Mendoj se po dhe në qoftë se ka, do me thënë, ngecje, është intervenimi i ndërkombëtarve ai cili e solli edhe ligjin aktual, mendoj se do të angazhohen pak më tepër dhe do të arrihet konsensusi politik. Po si do t'ja bëjmë me anashkalimin e liderëve shqiptar në takimin e fundit liderësh me Zaevit dhe Mickovskit, i cili ishte për të bindur VMRO dhe PMNE opozitare të mbështesë këto ndryshime? Anashkalimi i liderëve shqiptar, sipas mendimit tim, nuk duhet hiperbolizuar për shkak se liderët shqiptar veç e kanë qëndrimin e qartë në lidhje. Partit politike shqiptare e kanë qëndrimin e qartë në lidhje me prokurorinë speciale. Aqë sa më kujtohet, mua asnjëherë nuk e kam vënë në dyshim për krahjen ose jo, as me numra në kuvend, po e din se i kanë. E din se ata janë pjesë, ata do ta përkrahin prokurorinë speciale, asnjëherë se kanë vënë në pikpyetje as me numra në kuvend, as me deklaratat e tyre publike. Prandaj nuk mendoj se do të tejkalohen inatet ditore dhe me maturi partitë politike shqiptare do ta përkrahin punën e prokurorisë speciale publike. Të sublimojmë nga e gjithë kjo, a rrezikohen votat e deputetëve shqiptar për ligjin e PSP-s apo jo? Mendoj se jo, nuk duhet që të rrezikohen votat e deputetëve shqiptar për ligjin e prokurorisë speciale. Çfarë mesazhi do t'i dërgoni politikanëve për PSP-n? Mesazhi im do të ishte që vazhdoni përkraheni punën e prokurorisë speciale publike. Dëshiroj që sa më pak politikan të shoh të ulur në ulsen e të akuzuarve të prokurorisë speciale publike. Gjithmonë keni kujdes, punoni me nder dhe integritet, sepse pasojat e veprimit sot vijnë nesër, kur mos pandehni se jeni të pakapshëm dhe të paarritshëm, sepse gjithmonë mund të ndryshojnë rrethanat shoqërore dhe të gjendeni para procesit të dhënjes së përgjegjësisë për veprimet dhe punët e kryera. Zonja Bilali Zendeli, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të lishikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.